Fenda e zogu të zhdukur shitet me çmim aramendës në ankan zbuloni çmimin. Një pende vetme e zogut Huita të Zelandës së re tashmë të zhdukur ka vendosur një rekord botëror pasi u shit për 46.521.050 dollar. Penda që fillimisht pritej të shkonte deri në 3000 dollar theu rekordin e mëparshëm që ishte për një pend të së njëjtë specie me 450%. Zogu Huia ishte i shenjt për popullin Maori. Poplat e tyre shpesh mbaheshin si koka nga krerët dhe familjet e tyre gjithashtu dhuroheshin ose tregtoheshin. I fundit që është parë ka qenë në vitin 1907, por pamjet e pak konfirmuara u raportuan për 20 deri në 30 vjet pas kësaj, sipas Muzeut të Zelandës së Re. Huia ishte një zog këngëtar i vogël i familjes së zogjve në Zelandën e Re dhe ishte i njohur për aftësinë e tij të kërcimit me pendën e bukur i cili dallohet për majën e bardhë përgjatë skajit. Penda e shitur të ënën ishte në gjendje. Penda e shitur ishte në gjendje të mrekullueshme, ka thënë Leanne Morris, shefja e arteve dekorative në shtëpinë e ankandeve. Ajo ka ende shkëlqimin e saj shumë të dallueshëm dhe nuk ka pasur dëmtime nga insekte, tha ajo për BBC-n.